bashkë. Mirë, mirë, super. Është vazhdo rrugë. Opa, bre, di që është kejt lluga, ama ka lajme shumë të mira. Jemi kthy me vloga. Edhe s'më zbarojnë këto lajmet e mira, veç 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 ti losh të sane. E kom po që videot që i kom bo herën e kalume, e dy videot e tri të fundit ose një 5-6 të fundit, e mundu pak mi bo në mënyrë si stil filma me kallzu, me kallzu një ngjarje. Amo, që e posh që shumica e njerëzve që ma kanë bo subscribe ose kanë qenë më po mu, kanë pas qef me, me po vloga, se që është e kom nisë për mu vetë, stili videos më ka ndru pak. Ku vendos me bo një poll, ku me këshyrë se shumica e njerëzve ku po rrinë, apo rrinë stili vlogut, a ka stili i filmmaking, do më thonë, me kallzu një ngjarje, edhe shumica kanë thonë që pi pëlqen ma shumë vlogat. Kështu që, që ky kanal Loti Vlogs ose Loti Shashire, ka më konë veç për vlogas. Për mu ju që më ka dalë dëshira për me bo vlog si më herët që s'kom bo dhe tash, veç nuk më ka duk shumë jeta interesant që mi ju kallzu të ankon që jam të bo, ama ka, tash dhe kam mundu me bo ma të mirën për mi ju marrë juve me masi po do një video ma, ma normale. Edhe më ngrë palaçinka me disa video të normale. By the way, unë i kom bo. Nëse jo bash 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 vetë, si kom bo një, po unë i kom i kom rrotullu. Tash masi po ja nisëm me bo vloga një herë, kena me bo një ndrrim komplet zyrës. Rebranding, do më thonë të kanalit, rebranding zyrës edhe kejt. Pa më bërë shumë kohë, hajde, hajde vëlla fillojmë, hajde se metëm. And action. Ka harru me bo vloga. Okej. Për me kom harru pak me bo vloga. Kem dhe tash produktiv pse harru me xhiru. Ama e kena ble një dollap. Një do, e kena ble një dollap edhe ma të rëndësishmen e kena ble një, një kamerë me film. Unë Ah, sa cute. ma ka ble Lisa një kamerë me film. S'pjo kallzoj so se ju tranoni, edhe s'pjo kallzoj ku se shkoni blini këtë kamera që kanë aty. Se po du me shku me ja ble këtë kamera. Po du me testu njëra apo mos bën. Amo, okej, tash esenca është edhe dolën. Okej, kena mi marr do sene esenciale një herë, kena mi marr do korniza për eh, postera, ku kena mi bo punimet e tona postera. Unë kam i qitë do foto që i kom bo për shembull gjatë rrugëtimeve si në Gjermani, në Paris, edhe në Itali, pak më foto më artistike që që, sh, që kanë emocione pak si kreative që sa herë t'i shoh më pëlqejnë. Edhe Lisa, kena, kena mi bo te Lisa do plane që i ka bo të, të punimeve, do plan programe, do më thonë niveleve, nuk e di vëlla që shkon me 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 të arkitekturës qysh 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 folin. E mi bo mi shtim plane që sa herë demotivohemi për punë veç mi këshyr edhe edhe më motivu. Kështu që a më hapi por të gjejmë korniza. Po edhe shkojmë të gjejmë. Ama jo që se, po du bash bash kornizë, po du. Mirë. Mirë, s'më nesh. Edhe qysh, të ndrojmë venin se shpesho s'paska, veç, veç do, do të vogël. Ate po shkojmë në Jumbo, se masi i kom bo një reklamë hajt. Nashta të bojnë për YouTube. Nashta, apo din. Ma, Ja kish ble vëlla është me ndrejt zyrën bru. e kish me ndrejt komplet. Po ne. Kam harruar. A, që gjellë. A të këshimi pi ma të madhe, sa këshimi sa por është ma madhja. S'paska ma madhe. S'paska. Që e vogël. Pa di që është bru, në një lojna qështu, tjerat më llojet para. Po mi bo. E që kjo? Që është kjo këka? E jo, s'ka më kjo. Kjo këka veç bash, bash dekor në veti kjo këka. So, 4 euro. thash be, do strajti be. Po, shtrejt, dhe copa 40 euro. A unë i kom marrë 30.000 foto, i kom marrë mi bo. Që me mush vëlla zyrën? Okej. Change of plans. Të marrëm njerë, një dy, të këshymi të printojmë se sa bëhet, se nështë printimi s'di a bëhet, qëse. Të këshymi kualiteti që ku dal. Ha. Oh no, what is this price? Qysh be bro? Ani thesha me një 50 euro pi kry kejt. Ama, ama që sa mo? Mo është pak lisë? Ky. Lisë më so të për punë kena ardhë. Të më një stop. Më zarra se për punë kena ardhë. Që drita Lisë, që desha me këshyrë. Që është kjo? E pa që do ma nalt, e hyp me ma nalt. E vërtet. Jo, po. Ose ushta një Lisë koka, shit. E marrë. Moje. Nxan një të marrë. Hiç atë s'po mendoj. Çka që shtekën? Ama, dush me ble dhe lompën, no? Po. A pesha, njëre më që për 25 euro të bo. 50. Lompë ta blejën. Thanks. Shkojna në marka A di zë. çka? Në market lo 70 cent i llampën. Qën 30 për s'ka lidhje, hajde. Ju besa jena on the budget. Mos na gjykoni. The next day. Okej, ma në fund vendosë Lisa më na bashka në gjithë. Do më thonë dita nesër më është se kena ndru teshat. Okej, me spori, po fillojmë me qëton. Këta kena marrë si një, si një dollap. Po do të marrë një thikë brut. Ja, besa i kena durt. Që më fakt, sa bash dollap, po të mi thonë, që në gjithët muri, si raft. E shumë, shumë furune. Okej, ama problemi që e kena është që s'kena drill, ose për mashinë, për mi nushtrofat muri. Po, plani është, ku me, plani është, mi hi me dorë. Ju mendoni që unë me superfuqinë teme nuk muj me bua, po jo se kena me bu. E, Në fakt, nashta, nashta me pak delulu, po kom provu një herë, edhe ka dhezë. Okej, super, pas mi sa dush. Çto special Amo. njerëz na do të Yes. Kena do sene tjera që i kena ble, tash e ka dhënë ndërkohë. Tjetër sen që është plani, është që mi printu do foto, në fakt e shë që ke foto e kom bo une, se po duket qaq e fort që po duket si ka ardhë me rama, më jo. Unë e kom bo. Edhe, edhe qatë lampën, yes. E që kjo shumë e fort. Senca kemi marrë qëto roma dhe i ngjit qëto sene që e inspirojnë. Po që po të edhe më herët që këto roma të mëdhaj dë s'di as ku duhet me printu, se këtu në fotokopje e sëni më e madhe që po më ke është që kjo treshi me printu. Amo, këshyrëm dikon. Okej, arkitekta jonë Lisa Shaqiri, Jo, vallai. po mendon, ose pa në pse as bën veç për mendim, a? Ani, hajde. Ma që kjo u u gëgja mollë këtë, me rova qëtu me ditë. Po bre, gur- se prita që ka qamorë. Po, më pëlqen. Shkon muri i zi kjo në më. Ja shumë poshtë. Bëri me lash. Taram, u kry. Kjo video. Edhe shumë të ne vish bjerë, vapë në prish laptopa. Sti, prapë kisha bu që të në sëjës, që të farë këndin, edhe ajo me vendos, edhe më perë të përshtatet. Tani, S'ka të brudi këshim ble e, e që tash. s'na lojnë në brud. Ose brud nga, nëse është vendos me tavolinën që të gjysh thamë, që atja bën me lon. Da pish vendosën po. Para se mi mi qenë një thënë me shqytë shkurde. Gjatë marra kjenë po. E mërë mi po shqytë pse nuk shqytë? Që të këshim brud? Shumë, deri te dera po afre kam me pru qëto. Qëra, deri këto. Hmm. Ta më të dhëna blloku drejtoren, shnosh se nëse që për dalje. Ja, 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 shumë e madhe brud. Ka u që shumë i madh. Po që të dhe po që kjo s'në s'në rëmë që të ja. S'kena ku me lënë ka u që. Që të përjojnë? 1.60, ajo 1.40. 3 metra. Ku mi lënë 3 metra? E që e sot 3 metra. Nuk ka muri. Çfarë? Çka ka bizi u? E be. A të provojmë qëto? Është të provu, hajde. Wait. Apo mundesh? Po, më. E, zhvilla. Ta, ne veç me ble do blloka që thash, mi lënë që atë janë. Troftin, për gjesën dikon. Që mi ngjiq aty në qosh. Për të ta këshyr, po dhe për ta këshyr me njëherë ka qysh tek. Më ngjiq këto. Se tani po, rrën mirë. Po veç ma, ma vjedhë qëto. S'kjo mund tem, e ko venin. E, hogu më reko që kjo lompa. E, Hugo Bossi. Me mundësua. Hajde montojna. Hajde. Kena hi altën, edhe të fshirë dhe të në Pane, mirë. Tamam, një Inshallah të të di. E ke di qysh që me kut me senet e e e dëstu se në të unë me të se di qysh Qa dhe të dhe? Letë është me një mi ndru krejt. Esenca është veç pak me ndru vojbin, edhe me një buxhet minimal me, me ndreq pak, se për mi ndru keta ashtu lehtë i shkon. Edhe masi tash, shembull edhe Lisa ka jo nis me punu ma seriozisht, edhe unë pak i pas do Me një ambient më të zyrës. Po, me një ambient pak ma, ma kreativ, me të zyrës. Një me pas na shtrangu. Qysh është shtrangu? Na është pak që Qysh të shtrangu? që të qikni, që shtë del del qikni. Do me thonë ka pas qalës, po se ka ditë. Më dhe tash me me gisht kishte i hirë që. Jap me anë aty, gusto. E gore. Po dhe po, mirë e ki. Qërë brut për që dallimi. U, Ama vetëm er, gitarja për tim. vetëm er, të më se sot që se fshi, po... Se qash moti Se se kom si- prek. si- si- Ej, not bad mëra që ke drita. Qa? Ah, U, O, brut, tronda. pret mëra pak. Ej, shumë tronda, ne mo U, mësu. pret mëra. A ne, Ej, që ke mirë, po rreka veç pak shumë skini u dëka. Shit, që më gumre. ne, se shite. Qështo, kur s'ki që e mot këndin. Po, lo, Po, e kemi arkitektën, a? po po do të me metër që me po. Improvise. 42 që Na shkrijt ato improvizu, bro. Ndrum plani, tash vendosëm të lojmë, të lojmë qëtu. Pa ata shumë me vetëbesimi apo na krym punë ajo se. S'ka shumë ato, veç me shti pak diçka në fillim s'ta është. Mo, ama të moj me dorë dhe hene ti kështu. Tu i. E, Me dorë. Me shtraf. Ku që me dorë. Lujte. Sigurt ka më shumë komente që s'është metoda e duhur qështu. Puqo, puq, ose s'kam telefon me xhiru. O kolla aty për nxehtë ato mo. Se i kom vesh dy xhampera. Është be? Mirë, mirë, super, veç vazhdo rrugë. Loti, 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 lo, o, si do mote je po. Po normal më shku që të njeri si pa lëgjon, ku ke pa ti njeri me shti shtrafin me dorë. Ai na ka dosht me thirr ku ishin to më ndani mu. Tani o do të bëni ndalesë tjetër. Okej. Tash pak pauzë pi dres me zyrës se kena më shku në bibliotekë. E kum pa që plot për juve keni dasht me një do update se çka është u bo me me mu në aspektin e mjekësisë. Po me, me ju thonë drejtën nuk është që ka ndru që ka ndru në sen për herës të fundit që që kom eh, që kom folë për qëtë punë. Herën e fundit unë kallzu që ligjëratat i kom kry, më kanë met me çdo provime, edhe alo jam të mësu për çdo provime. Eh, Kështu që që tash po shkojmë deri në bibliotekë, kena me mësu do kapituj, me kry kuotën ditore, edhe tani mu kthy për me kry zyrën. Kështu që jam të mundu mi, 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 mi balancu pak këto të dyja. Dhe tash sot që kom bo naj punë, naj punë të mirë, mu, të mundu mi balancu, se pak shtiri mi jo kallzu drejt, po jam të e bo makinën tem. Okej, ma në fund, gjatë në parking, edhe Let's, ooh, let's go, brother. Atë shkojmë, mësojmë për ardhmërinë tonë. Mas bibliotekës prap u dosht pu kthy në Jumbo me shkua njerë, mi këshyra dhe Roma dhe u dosht me marrë ma shumë për me plotësu murin. Tani me Lisën kena bo një 2-3 orë disa i kena zgjedh fotot edhe disa i kena ngjitë. A, dhe të mu pi dora. Në moj Moje qëton, si referencë. po dhe qëton, qëton. Putja. E lej këtë Picasso. Nice. Hajt, eh, ama këtë tjetrën, jo, që tjetrën. Oj, mausa. Do të lëmë një farë studio në se në ditë lutje ndresh pak. Bam. Okej. Edhe më në fund mirë se erdhët te studio e krime. Bam, Pianisëm njerë për gjitha jonës. Shpeshin e që kjo ona jem është, pak a shumë, s'ka ndru tepër tepër shumë, po i kena do sende esenciale. Roma që kena jena ku më shamë në mater, kështu, jo nuk jam kun thatë, po Roni ku kun thatë. Dhe të mirë tha, shara për kalendarin. Kështu e kam një setup shumë thjesht, me drita, sendet esenciale, edhe me foto që i kom printu pa lodhë, nuk i kom gjitë ha. Edhe pjesa kryesore. Ja prezantoj Tadam! The Workstation. Qëtu kena me ndru pak me Lisën, ka njerë unë, ka një Lisa, po kryesisht kush ka punë me monitor ka me nejt qëtu. Është që Lisa ma ka rrot pak, se monitori jam është, po s'ka lidhje. Ja nisëm pak pisaj onës, ku kena, ku senet që janë konë qëtu i kena shpërndo pak ma shumë. Tash i kena këtë senet e kamerave. Që po të qeja. E mshili. Që kjo është foto kena ku në Berlin me vizitu Lisën, atë që kjo është foto në Paris ku kena me Ursën. Okej, nice, shumë cute. Shtrofin që kena pasë, kena zhvendosur këtu për me qellit në herë. Edhe shkojmë tashti me detalet pak të kallzoj. Kemi koleksionin e karta. Ne kena bo pak a shumë një raft dhe një raft lisa. Kena do sene të lisës qëto, s'po di bash sa që janë qëto po. Sa, sa minuta ka që kjo? 15. 5 minuta? 15. Po dhe 15. A më pa 5. Yeah, nice, okej. Qëto janë qëto gjë që i kom marrë në desa. Qëto, a? Po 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 po. I vjedha? Jo ba, si kum vjedh. Nejse. I kom marrë kujtim, po. Uh, mirë nxerë. Mirë nxerë. Kjo shout out to Gox, kush e njeh Goxin. Në fakt, shout out to Korab Goshi që ma ka pru për Dubai. Edhe në fund, ju kujtohet që ju ka mirë në fillim videos, opa, që ke? Do më thonë, oh shit. Do më thonë, qash lirë ke, pa diçka këtu që ke, që ka lirë. Nuk po bëj këtë, do më thonë. Tash veç ka mitë si, si, si dekorim. Po ku ty Lari? Po, perfekt. Ej, shere super mega projektet do të bëjmë këtu. Look at this. Wow. Çfarë kemi këtu? Të ndërrish diçka. Ne të presim me pa produktin përfundimtar. Të të ndjek. Okej, do më thonë që kjo është POV-a që kemi nis. Do më thonë që kjo është POV-a kur ti jesh të punu këto. Do më thonë një të këshyrë të kry punë, lava lava të kry projektet më të forta më botë. Dhe që në kryt, më frymzu. Wow, pe du me bo një qase. Okej, të veta. Po du me bo një qase. Edhe. Ha, shumë më pare me shku në Paris. Punoj, mësoj. A më den që kjo është këtë esenca e e qytyve me frymzu. Se për me që pi pi pëlqen se mu vet shumë po më pëlqen. Nuk kena investu tepër shumë, do më thonë, në në qëtë vend, se kena dosh pak ma shumë veç me sana që i kena. Po shumë aroma, po shtrejt. Shtrajt, do më thonë, aromat edhe fotot ma shtrajt e janë kon. Ama prap, besoj se nas. Që kjo do më thonë ka më kon, e, që ka që ka më kon setupi i kamerës që keni me po jo më shpesh. Pak a shumë qështu ka më kon setupi për videot në vazhdim, edhe kena me vazhdu me vloga. Shpresoj që ju ka pëlqy që kjo video se për me pak pak si modje s'kum bo që si vloga e nashta nuk kena nuk, nuk keni mësu edhe më po qështu, po kena përmirësu dita ditës. Kështu që faleminderit që keni shikuar videon, shpresoj që ju ka pëlqyer. Bëni subscribe për më shumë. Edhe shihemi në videon tjetër. Bye. Ha? Shihemi. Kaloni mirë. E di që anglisht.